أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين Falëndërimet dhe lavdërimet tona i takojnë vetëm Allahu Gjeleshanuhu, i cili na krijoi në formën më të bukur, na udhëzoi në fenë e vërtetë dhe të vetme të pranuar, na e shpalli Kur'anin udhërrëfyes dhe na dërgoi Muhammedin sallallahu alaihi wasallam mësues. Salavatet tona të përzemërta qofshin mbi vulën e pejgamberisë, të dërguarit fundit Muhammedit sallallahu alaihi wasallam dhe mbi familjen e tij të ndershme. Dëgjues të nderuar, Allahu Gjeleshanuhu ka krijuar shumë begati që njeriu t'i shfrytëzoj për të mirën e ti dhe njëkohësisht për mes tyre të sheh fuqin e Allahu Gjeleshanuhu që të falenderoj për të gjitha mirësit. Zoti në shumë vende në Kur'an i thirë mendjes njerëzore që të shikoj dhe meditoj rreth mrekullive dhe krijesave të ti, që të forcohet besimi në zemrën e njeriut. Krijimi i planetit tokë me të gjitha bukuritë e saja është patjetër një ndër treguesit më të fortë se Zoti dëshiroi që njeriu të jetojë në një ambient të pastër dhe të bukur, sepse edhe vetë njeriu është i krijuar në forma më të bukur. Zoti në shumë vende në Kur'an i përmend malet, kodrat, lumejt, rrugët dhe shiun që të na përkujtojë se pa këto elemente jeta e njeriu do të jetë e vështirë dhe e pamundshme. Andaj ne duhet të kujdesemi që të ruajmë ambientin ku jetojmë, sepse të shkatrosh ambientin jetësor nënkupton të shkatrosh kushtet e tua elementare për jetesë. Njeriu është gjallësia më armiqësore ndaj llojit të vet. Nuk e di se a ekziston ndonjë krijesë që është shkatrues i llojit të vet siç është njeriu, pasi të gjitha krijesat tjera janë të rrezikshëm për llojin tjetër, porse nuk e dëmton llojin e vet. Kurse njeriu është i dëmshëm dhe shkatrues për të gjitha llojet e krijesave, si shkatrimi i vet njeriut përmes luftrave, vrasjeve, sëmundjeve që prodhohen nëpër laboratori, shitje e prodhimeve të dëmshme për konsumim e shumë forma tjera. Po ashtu, njeriu shkatron edhe llojet tjera përreth tij, si ambientin e gjelbërt, duke prishur parqet, duke prerë drunjt, duke ndotur rrugët, duke ndotur ujin dhe lumenjt, si dhe shkatrimin e kafshëve dhe shpenzëve që jetojnë në këto ambiente. Sot bota po përballet me shumë rreziqe të ndryshme, që janë rrezik për jetën e njerëzit, siç është në nivel botëror ngrohja globale, e cila ka ndikuar në mënyrë të drejtpërdrejtë në ndryshimin e klimës, pasi ngrohja globale ka shënuar temperaturat më të larta në këto 50 vitet e fundit. Që nga viti 2000 ka rritje drastike të temperaturës globale. Por si shkaktohet ngrohja e klimës? Kjo sipas sqarimit të shkencëtarëve ndodh kur në ajër tubohet dioksid karboni dhe ndotje tjera të ajrit, ku më pas ato absorbojnë prej rrezeve të diellit dhe radiacionin solar, që kthehet prej sipërfaqes së tokës drejt ajrit. Këto ndotje në ajër e bllokojnë temperaturën dhe nuk e lejojnë që ajo të tërhiqet, me çka fillon ngrohja e ajrit. Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë momentalisht ndotësit më të mëdhenj në botë të ajrit. Atje, nga djegjet e shumta të fosileve të naftës, përmes të cilave prodhohet energji elektrike, shkaktohen rreth 2 miliard tonë të dioksid karbonit për çdo vit. Kurse shkaku i dytë që ndot ajrin më shumë, është ngarkesa e tepërt e komunikacionit rrugor, e cila në nivel vjetor shkakton afër 1.7 miliard tonë të dioksid karbonit. Gjithashtu, edhe cilësia e naftës ka ndikim në këtë mes. Më pas vjojnë fabrika dhe industrite ndryshme, të cilat janë ndër faktorët kryesor të ndotjes globale. Këto ndryshime klimatike kanë shkaktuar që të shtohen vërshimet, të shtohet sasia e shiut dhe të fryejnë erra të fuqishme. Gjithashtu kanë pasur efekt edhe në prodhimet bujqësore dhe shëndetin e njerëzve. Tek njerëzit dukshëm janë rritur smundjet e ndryshme që janë si pasojë e ndotjes së ajrit, si kanceri i mushkëri, alergjitë e ndryshme dhe astma. Po ashtu, ky ndryshim klimatik ka shkaktuar që të shkrihet një sasi e madhe e akullit të Antarktikut, ku sipas analizave është shkaktuar shkrirja e 134 miliard ton i akullit që nga viti 2002. Kjo do të shkaktoj rritjen e nivelit të ujit dhe vërshimet e shumëta në shtetet bregdetare në vitet e ardhshme. Mos harojmë se në botë, gjatë çdo viti, vdesin rreth 3 milion njerëz nga ndotja e ajrit. Në Kinë vdesin 1.6 milion njerëz nga ndotja e ajrit. Vetëm në Europë vdesin 430 mijë njerëz nga kjo ndotje. Edhe ne në Maqedoni nuk jemi as pak më larg se sa këto numra maramendës.
Këtu gjatë një viti vdesin 1300 njerës, apo diku 4 njerës në dit. Po ashtu 35% e vdekjeve në Maqedoni janë si pasoj e ndotje së ajrit. Tre qytetet të Maqedonisë, Shkupi, Tetova dhe Kumanova, gjenden edhe në listën e qyteteve me ajrin më të ndotur në botë. Mos harojmë se 92% e njerëzve në botë thithin ajr të ndotur. Për të parandaluar këto efekte, shtetet përreth gjithë globit kanë marrë masa të ndryshme, si kontrolli i rrept ndaj industrive që nuk përdorin filtra adekuat, po ashtu përdorimi i naftës kualitative, largimi nga përdorimi i veturave të vjetruara, zëvendësimi i veturave me naftë me vetura elektrike, siç vepron Norvegjia, e cila është duke arritur nivelin e shtetit ekologjik për pastërti, e cila dëshiron që brenda disa viteve të zëvendësoj të gjitha veturat me naftë me vetura elektrike, duke u dhën shumë përparësi atyre si energji falas e tjera. Mos harojmë se në të shumtën e rasteve, obeziteti apo trashësia e trupit vjen si pasojë e mospasjes mjaftueshëm aktivitet fizik. Po ashtu, kanë stimuluar përdorimin e energjisë elektrike dhe gazit në vend të përdorimit të drurit. Këtu duhet pasur kujdes edhe njerëzit të cilët gjatë dimrit djegin gjëra të ndryshme në zjarr si goma, plastik, mjetet të dëmshme e tjera. Por, ku është roli jonë si musliman në fillim, pastaj si pjestar të shoqërisë dhe rrethit ku jetojmë? Ne të gjithë mund të kontribuojmë në parandalimin e këtij fenomeni, sepse së fundi, të gjithë jemi njerëz dhe ata që e shkaktojnë këtë ndotje janë po ashtu njerëz, por se tek ata është shuar ndërgjegja njerëzore. E para, çdo musliman duhet të di se Zoti i krijoi mirësi dhe begatitë e tokës për të mirën e njeriut, dhe që ai të merr mësim prej tyre, e jo që t'i shkatrojë ato. Njeriu duhet të ketë parasysh raportin e fesë së tij me klimën dhe ambientin, sepse vetë i dërguari Allahu sallallahu alejhi wasallam ka tërhequr vërrëqjen që të mos priten drujt dhe të shkatrohet gjelbrimi. Këtë e ka urdhruar edhe gjatë luftës, ku ushtarët i ka këshilluar që të mos shkatrojnë gjelbrimin, të mos presin drujt, të mos shkatrojnë prodhimet bujqësore, të mos vrasin fëmijë, gra dhe pleqsh dhe të mos vriten kafshët. Këtë traditë e kanë përcjell edhe halifët pas tij. Në një rast pejgamberi sallallahu alejhi wasallam e paraqiti një gjegjës para shokëve të tij, ku kërkoi të gjejnë një dru i cili ngjan besimtarit në qëndrueshmëri dhe në fryte. Transmeton Ibni Omer radiallahu anhu se pejgamberi sallallahu alejhi wasallam ka thënë: "Në mesin e drujve është një i cili i ngjan besimtarit." Pasi të gjithë heshtën, në fund pejgamberi sallallahu alejhi wasallam u tregoi se është palma e hurmës. Muslimanit i konsiderohet sadaka çdo mbjellje e pemës, saqë edhe nëse kafshët apo insektet i konsumojnë ato pemë, muslimanit i regjistrohet sadaka. Transmeton Enes radiallahu anhu se pejgamberi sallallahu alejhi wasallam ka thënë: "Nuk ndodh të mbjell besimtari një pemë e që kur prej saj të han njerëzit apo shpezët të mos i shkruhet sadaka ati." Këtë hadith e shënoi Imam Buhariu dhe Imam Muslimi. Po ashtu na këshilloi që nëse ne kemi në dorë ndonjë fidan apo lule, gjersa shohim se është duke u ndodhur fundi i botës, përsëri mos e lëm lulen pa mbjell. Transmeton Enes radiallahu anhu se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Nëse e sheh se është duke ndodhur kiameti, ndërsa në dorën tënde ke një fidan dhe ke mundësi për ta mbjell, atëherë mbjell atë." Edhe këtë hadith e shënon Imam Buhariu në Edebul Mufrad. Përse ka qenë rëndësishëm druri në fjalorin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam? Nga shkaku se prej elementeve të domosdoshme të jetës njerëzore është ajri. Kurse Allahu xhaleshanuhu në drujt ka krijuar një mrekulli të jashtëzakonshme, ku gjethet e drujve thithin dhe ushqehen me dioksid karboni, i cili është i nevojshëm për forcimin e rrënjëve dhe prodhimin e fryteve, kurse druri dhe gjethet prodhojnë oksigjen, ndërsa oksigjeni është baza kryesore e ajrit që thith njeriu. Një dru vetëm gjatë një stine prodhon oksigjen të mjaftueshëm për 10 njerëz për tër vitin. Pra, lirish mund të themi se drujt janë një filter i mrekullueshëm për pastrimin e ajrit që ne thithim. Drujt po ashtu pastrojnë tokën dhe ujin që gjendet në afërsi. Gjithashtu drujt kanë mundësinë që të zvoglojnë efektin e zërit dhe zhurmës, siç veprojnë gurët dhe murët. Andaj drujt në afërsi të shtëpive arrin të sensibilizojnë edhe zhurmën dhe efektin e zërit të ngritur.
Po ashtu, drujt kanë kapacitetin e zvoglimit të dëmeve që shkaktohen nga vërshimet që vijnë prej maleve dhe kodrave, sepse nëse kodra apo mali është i dendur me druj, temperaturat më të larta shfaqen në ato vende ku nuk ka gjelbrim dhe druj. Gjithashtu, druri ofron hije gjatë stinës së verës, me çka kalimtarët apo ata që pushojnë nën ta gjejnë freski dhe mbrojtjen nga nxehti, kurse gjatë dimrit, druri stabilizon errët e ftofta. Në fen islame është e ndaluar që të ndoten vendet me hije ku pushojnë njerëzit. Transmeton Ebu Hurere radiallahu anhu se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: Ruhuni prej veprave të dy njerëzve të mallkuar. Ai që kryen nevojën në rrugë dhe vendet me hije që i shfrytëzojnë njerëzit. Këtë hadith e shënon Imam Muslimi. Kështu që ne duhet të kuptojmë se mbjellja e drujve është prej gjërave që na sigurojnë ajër të pastër dhe largojnë nga ne ajrin e ndotur, dhe neve nuk na lejohet t'i presim dhe t'i ndotim ambientet ku pushojnë njerëzit. Besimtari duhet të jetë shembulli i pastërtisë dhe rregullit, e jo ne të jemi më të prapambetur në këtë aspekt. Vallë, a nuk na ngel lakmi nga rregulli dhe pastërtia që shohim në vendet perëndimore, kurse ne e dimë se ato vende nuk kanë shumicë musliman? Pastërtia duhet të jetë simbol i muslimanit, e jo të dallohen me papastërti të ambientit dhe me rrugë të ndotura dhe të ngushta. Nëse do të shohësh zemërgjërsinë e muslimanëve, shiko gjërsinë e rrugëve. Aq sa janë të ngushta rrugët, aq i kanë të ngushta edhe zemrat ndaj mirësisë. Për këtë shkak, ne duhet të japim kontribut që të mbajmë të pastra rrugët dhe rrethin, e jo të hedhim beturina në çdo vend, sepse edhe kjo është shkak i ndotjes së ajrit dhe ambientit, si dhe është shkak i përhapjes së shumë sëmundjeve të ndryshme tek njerëzit, sidomos tek fëmijët, të cilët shpesh edhe luajnë në afërsi të këtyre beturinave. Besimtari duhet të kuptojë se nuk është e ndershme të hedhen beturinat vende pa vend, sepse shpesh disa njerëz, duke refuzuar të paguajnë për pastrimin e beturinave, ato më pas shkojnë dhe i hedhin beturinat në për rrugë dhe vende tjera. Kjo nuk i ngjan as pak një muslimani, sidomos jo ati i cili shkon dhe fal namaz në xhami. Kur ai mundohet të veprojë një sunet që është falja me xhamat, kurse nga ana tjetër ai ndot ambientin me mbeturina, kurse pastërtia është shart i imanit. Transmeton Ebu Malik el-Shariu radiallahu anhu se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "At-tahuru shatrul iman." Pastërtia është kusht i besimit. Këtë hadith e shënon Imam Muslimi në Sahih. Ne duhet si musliman të kontribuojmë që t'i pastrojmë rrugët e jo t'i ndotim. Duhet t'u bëjmë të qartë fëmijëve se letrat dhe mbeturinat nga ushqimi nuk hedhen në rrugë, por në shportën e mbeturinave. Kështu edhe tek ata do të kultivohet vetdia për mbrojtjen e rrethit nga ndotja. Mos harrojmë se rrugët e pastra janë simbol i fesë tonë. Transmeton Ebu Hurere radiallahu anhu se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: Imani ka 70 e cadek, më e larta është dëshmia la ilaha illallah, kurse më e ulta është largimi një pengesë nga rruga. Por edhe turpi është prej imanit. Edhe këta di thështënoni ma muslimi. Pra, largimi pengesave prej rruge është prej imanit, e jo ndotje e tyre. Ku është vetdia muslimanit për këto hadithe? Val, mos kemi dëshirë të veprojmë si të humburit, të cilët marin nga feja vetëm ajo që u pëlqen, ndërsa ajo që nuk u pëlqen dhe nuk u kuvendon e refuzojnë. Muslimani duhet të merë të gjithë fejnë dhe jo të lë ato të rëndësishmet, sidomos pastërtin. Pastërtia rrugëve dhe ambientit është edhe shkak për faljen e mëkateve, si që transmeton Ebu Hurere radiallahu anhu se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: Kur një burë po ecte, vuri re një ferë që ndodhej në rrugë dhe e largoj atë. Allahu e falendroj për punën e ti dhe e falja atë. Këta dithë është në Imam Buhariu dhe Imam Muslimi. Po ashtu pastrimi rrugëve mund të jetë shkak i hyrjes në xhenet. Edhe ky transmetim përcillet nga Ebu Hurere radiallahu anhu se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: Një dru u pengonte në rrugë muslimanëve, kurse një person erdhi dhe preu atë dru dhe e largoi nga rruga, e kështu hyri në xhenet. Dhe këtë hadith e shënon Imam Muslimi në Sahih.
Në shohim se shumë musliman, sidomos gjatë stinës së verës, bile edhe ata që refuzojnë të paguajnë tatime komunale, harxojnë ujë pa mas, duke la rrugën nga 2-3 herë në ditë, duke ujitur oborin me ujë të pishëm, duke larë veturën në obor apo rrugë, gjersa ka fshatra për rreth që nuk kanë ujë as për pije e as për pastrim, kurse harojmë se me këtë fillimisht shkaktojmë ndotje të rrugëve, vështirësim të qarkullimit për kalimtarët, si dhe hymë në kategorinë atyre që harxojnë pa nevojë, kurse Kur'ani i përshkruan ata si vëllezër të shejtanit. Po ashtu, i dërguari Allahut e ka ndaluar harxhimin e tepërt, edhe nëse njeriu gjendet në lumin që rrjedh. Transmeton Abdullah ibn Amr radiallahu anhu se një herë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kaloi pran Sadit radiallahu anhu, i cili merrte abdes dhe i tha: "Mos e tepro me ujë." Sadi tha: "Vallë, a mund të teprohet edhe me ujë?" Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i tha: "Po, madje edhe nëse je në breg të lumit." Këtë hadith e shënon Ibn Majah dhe Imam Ahmedi. Pra, ne duhet të gjithë të bëjmë thirrje në ngritjen e nivelit të vetdijes për rrezikun që na ka nosur të gjithëve. Andaj, duhet të shfrytëzojmë çdo rast dhe çdo herë që na jepet mundësia për të folur, duhet të tërheqim vërrëqjen nga ky fenomen i rrezikshëm, që ndoshta nesër do të jetë rrezik për jetën tonë dhe fëmijëve tanë. Këtë rast sidomos duhet ta shfrytëzojnë hoxhallarët, sepse ata kanë një masë më të gjerë të audiencës dhe fjala e tyre merret me seriozitet më të lartë. Në këtë mënyrë, të gjithë duhet të kontribuojmë për përmirësim aq sa kemi mundësi. Për fund, ju ngelni përzemërsisht të përshëndetur me përshëndetjen islame. Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.